Po flas vetëm për pikat e grumbullimit dhe bujtinat apo agroturizmet, për shembull. Pa kom parë, për para se unë të merja, le të themi, një iniciativë për një investigim të theluar në pikat e grumbullimit, një emision investigativ nëzori se bashortja e ish-kryetarit bashkisë Divjakës, Fredi Kokoneshi, kishte përfituar gjithashtu fonde nga i parë për ndërtuar bujtin dhe kantin verë në Divjakë. Ka raste tjera ku janë të përfshirë dhe kanë përfituar njerëz të cilët kanë familjar apo përfaqësojnë grupe të ndryshme me precedent penal. Pra, kanë përfituar fonde publike qoftë nga fonde që je buxheti i shtetit, pra nga 25% që apo dhe fonde të tjera, dhe qoftë nga fondet e i partit. Ka raste tjera dhe po vim më tej, për shumë aktualisht në thirrjen e fundit, ka persona cilët në djenin time janë angazhuar në fushat me kryebashkiakun e Tiranës dhe kanë përfituar së fundi pikërisht të shumat më dha që kalojnë mbi 100.000 euro për agroturizme. Dhe ka një, ka dhe raste të tjera për shumë që ka pika investimi, pika grumbullimi, më falni, të që kanë përfituar fonde nga i parë dhe sot kanë dalë në shitje pra sepse kanë dështuar si biznese. Pra janë të cilat, janë lehtësisht të verifikueshme, janë me emër, me mbi emër, janë të pasqyruar në të gjitha entet publike pra ku për të cilat ne po flasim dhe këto janë pikërisht rastet që kanë çuar ndoshta zyrat e Bashkimit Evropian të marrin nismën të tillë për të hetuar fondet e se ku kanë shkuar këto fonde, por abuzimet janë më të mëdha dhe ndoshta do të dalim më vonë nga hetimi, nga ndosja, nëse do të bëhet publike që problemi më i madh është fryrja e kostove të investimit. Pra, nëse një pikë grumbullimi do X lek të ndërtohet, ato janë ndërtuar me dy fish të fish të shumës reale që kërkon pika e grumbullimit të ndërtohet. Por një absurditet tjetër më i madh që ka ndodhur vitin e kaluar, ka qenë një ndërhyrje e vetë Ministrisë së Bujqësisë për të ndryshuar rregulloren e cila orienton dhe sankcionon në një farë mënyrë se kush mund përfitoj, si mund përfitoj fonde nga i partë apo nga buxheti i shtetit, duke përfshirë dhe duke i hapur rrugë bashkive në prag të fushatës elektorale që të përfitonin pikërisht fondet të destinuara për fermerët. Dhe janë 5 bashki të vendit, përfshirë Bashkinë e Tiranës, të Belshit, të Korçës, të Vau të Dejës, të Bulqizës, të cilat kanë përfituar deri në 300 milion lek fonde, të cilat duhet shkonin te fermerët. Pra i kanë marrë këto bashki për të ndërtuar tregjet, ndërkohë që bashkitë është absurde, bashkitë janë entitete publike, le të themi, të pavarura, kanë autonomi financiare, gjenerojnë të ardhura dhe mbledhin madje edhe taksën nga fermerët për të ndërtuar me paratë e tyre pikërisht tregjet dhe kanë përfituar para të cilat duhet të shkonin. Juri, është shumë e thjeshtë. Pyetja që bëhet në këtë rast. Bashkimi Evropian akordon nëpërmjet i Pardit